Në shtator pritet që të nisë gara dhe për kryetarin e ri të Qillit të Qarkut. Teksa kreu aktual Magjit Sungu është drejt përfundimit të mandatit të tij, tashmë priten zgjedhjet për emrin që do e zëvendësoj. Vëmendja më e madhe është përqendruar tek Partia Demokratike, duke qenë se ka shumicën e anëtarëve të Qillit të Qarkut, të cilët sapo janë zgjedhur në 5 njësitë vendore të Qarkut Shkodër. 12 anëtar ka koalicioni i gjatë dhe 9 kanë të majtët. Në radhët e PD, zvarden 3 prej emrave më të mundshëm që mund të kandidohen nga demokratët për të marrë atë post. Emri më i përfolur është ai i Greta Bardelit. Bardeli, pas zgjedhjeve brenda PD, u emërua si nën kryetare e kësaj partie. Më pas, u përzgjodhë edhe në listën e PD për Qillin Bashkiak të Shkodrës në zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Bardeli gjithashtu, prej vitesh, është e përfshirë edhe në jetën akademike si pedagoge pranë Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin e Shkodrës. Ajo nuk është e vetme nga radhët e PD, sepse po ashtu pretendime për të kandiduar nga leadershipi i demokratëve ka dhe Mark Rupa. Ky i fundit, në zgjedhjet brenda PD u përzgjodh si kryetari i grup seksionit numër 5 me një rezultat të ngushtë me vetëm një votë diferencë. Po ashtu pjesë e listës së PD në Qishin Bashkiak të Shkodrës, Rupa është një prej personave që mund të kandidohet. Emri i tretë si më i mundshëm për t'u garuar për postin e kryetarit të Qishit Qarkut është edhe ai Filip Guraziu, pasi nuk arriti që të kandidohej si kryetari i Qishit Bashkiak përballë Xhemal Bushatit. Guraziu vijon pretendimet e tij. Ish kryetari i parë pluralisti i Bashkisë Shkodër në vitet 92-96 e po ashtu sekretari në Shoqatën e Ish të Përndjekurve dhe tashmë i rikthyer në radhët e PD pas disa viteve shkëputjeje totale nga politika aktive. Guraziu pretendon se ka ende fuqi dhe energji për të dhënë si drejtuesi Qarkut. Ende nuk është vendosur se kush do të kandidojë dhe një vendim të tillë do e marr kryetari i PD Lulzim Basha.